Por nga ana tjetër, Rusia e deri para dy ditësh, dy ditë më parë bëri të ditur që kishte zhvilluar një raketë supersonike tepër të avancuar, i cila i bishnonte edhe sistemeve Patriot. Dhe e kemi thënë edhe më herët, Rusia në këtë përballje jo vetëm që natyrisht po lufton dhe po teston armët, por edhe po i përmirëson të gjitha armatimet e saj duke pasur parasysh se me cilat sisteme po përballet. Në këtë aspekt unë do thoja që do e bënte Ukrainën natyrisht më të fortë në ajër, pasi një gjë të tillë Ukraina nuk e ka pasur deri tani. Por mbetet për të parë se si do të koordinohen çështjet, pasi kemi vënë re, e kemi thënë edhe më herët që trajnimet janë pjesa kryesore dhe pjesa më e rëndësishme. Nuk është të thënë që të marrësh armatimin dhe të kënaqesh dhe fillosh përdorimin. Përdorimi i tyre është po aq i rëndësishëm sikur ta kesh apo mos ta kesh atë armatim.